Pikërisht, hasën në reagimin e shpejt, do të thoja të Zotit Ahmeti, kryetari të BDI, si cili me njëherë pasi Mickovski e dha si propozim edhe në publik, se kjo do të ishte kusht për të votuar në ndryshimit kushtetuese, pra nuk kaloi asë një ose dy orë erdhi edhe përgjigja nga BDI se e pranojnë. Se janë të gatshëm, pra, të sakrifikohen dhe t'i japin dorë. Pikërisht, dhe tani atë bëjnë edhe formalisht, pra duke deponuar dorëheqjet me shkrim të kushtëzuara drejt kryeministrit Kovacevski. Por, vëmëro, dëpo manegjet gjithë kësaj kohë ka një qëndrim jo të prerë, kur bëhet fjalë për ndryshimet kushtetuese, me të cilat edhe bulgarët etnik përfshihen në kushtetutë. Asnjëherë, vëmëro, dëpo manegjet nuk ka dalë hapur kundër përfshirjes së bulgarëve etnik në kushtetutë. Ose nuk ka guxim, ose mbas edhe nuk i pengon një gjë e tillë. Mirë po, gjatë gjithë kësaj kohë ka ndryshuar disa herë qëndrimet, ose ka rrotulluar qëndrimet e saj me qëllim që të gjejë një shtek për të ikur nga votimi i tyre. Njëherë kishte një qëndrim se nuk do të votojnë ndryshimet për shkak se kërkojnë garanci për identitetin Maqedonas. Dhe ajo garanci në farë formë erdhi nga Bundestagu Gjerman, i cili më 15 qershor miratoi një rezolut ku në farë formë betonon identitetin Maqedonas, gjuhën Maqedonase, historinë Maqedonase. Dhe tani ka një iniciativë të re në Kongresin Amerikan, më konkretisht në Senatin Amerikan, ku njëjtë si pas modelit të Bundestagu Gjerman, pritet miratoi një rezolut që po ashtu do të njohë identitetin, kulturën dhe gjuhën Maqedonase. Pra, çështja e garancive edhe është çështje e tejkaluar. Pastaj ishte një problem tjetër se nëse ky ndryshim kushtetues bëhet me diktat të Bullgarisë, gjë që nuk është e vërtetë për shkak se ndryshimet kushtetuese, hartimi i tyre ka ardhur nga një grup ose komision ekspertësh të vendit. Pra, vëmëro, dhe përmene gjithë një nxjerr arsye për cilat mendoj se nuk janë ashtë të fuqishme që të mos votojnë ndryshimet kushtetuese. Me gjitha ta, mendoj se çështja kryesore, vëmëro, dhe përmënes, është narrativi anti-bulgar që ajo ka ndërtuar në elektorat. Që nuk qëndronë si pasion. Që atë narrativ nuk qëndronë. Mirë po, mesoj se udhichet, vëmëro, dhe përmënes, udhichet nga disponimi përgjithshëm i Maqedonasve etnik, i cili në fakt e sheh Bullgarinë si vendin më armiqësor nga të gjitha vendet tjera. Anketat e tregojnë këtë se Bullgaria shihet nga maqedonasit etnik si një vend i cili pengon zhvillimin e Maqedonisë së Veriut, pengon hapërimin e saj drejt Bashkimit Evropian dhe mendoj se në këtë hapësirë ose në këtë mjedisë dhe vëmëro DPMN kalkulon pikërisht me këtë disponim të votuesit Maqedonas. Por unë nuk besoj se vëmëro dhe përmënet do të blokoj ndryshimet kushtetuese. Nuk besoj për shkak se në thelb, vëmëro dhe përmënet është pro përfshirjes së bulgarëve etnik në kushtetuese.